Një i dënuar me 18 vjet heqje lirie u ikën nga duar tre policëve teksa po transportohej me furgon nga dhomat e paraburgimit të drejtorisë së policisë Tiranë për në burgun e Fushkrujes. Ndërsa furgoni ecte pranë zonës Unazës së Re në kryeqytet Nirgen Ymeri, goditi policin Gëzim Dervishi që ishte ulur në sedilet e pasme të furgonit dhe arriti të largohej, ndërsa në automjet ndodheshin edhe ndihmës specialisti i shoqërimit, kryeinspektori Luan Mulgeci dhe shoferi i togës së shoqërimit Johnny Kerry. Shkak për këtë arrati sipas shërbimit të kontrollit të brendshëm, ka qenë mosmarrja e masave të sigurisë për shoqërimin e të dënuarit, gjë që ka sjellë edhe arrestimin e Dervishit dhe Mulgecit dhe ndjekjen në gjendje të lirë të shoferit Kerry. Burime policore thonë për një raport se toga e shoqërimit nuk e kishte bërë transportimin e të dënuarit me furgonin e duhur, me kafas hekuri. Një raport ka mundur të sigurojë një kopje të vendimit të personit të arratisur, ku ai është dënuar me 18 vite burgim për vrasje me dashje të mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje. Ymeri më datë 8 qershor të këtij viti ka tentuar të vrasë në rrugën Hamdi Pepa në kryeqytet, shtetasin me inicialet DG. Policia nuk ka bërë me dije detaje të arratisjes, por ka njoftuar se akuza me të cilën do të përballen punonjësit e togës së shoqërimit dhe që solli arratisje në shpërdorimi i detyrës.